Doktor. Pej qituhit, e në Rozhajë e kom çu në shpinë, se kon e paralizume. Shpinë e kom çu. E në Borë, unë që më pushu, e më theke, por Zotë e lem që të shko, pshto ti, bili, njonët pshtojmë. Thash në dytë në hiq. Edhe e kom qitë në Rozhajë, në Rozhajë të lishim ma autobusin, në lëshirë, kem nejtë atje, kur o çliru Kosova, jemi ardhë në autobus. E më theke prit zatë Zotit, lem që të shko, pshto ti. Thash në dytë në hiq. Edhe pshtu më dytë. Edhe ka rrnu edhe mas lufte, ka rrnu këtu. Hila. Pasha Zotit, s'di më të kallzu bash mirë, veç Qika u martu, gjali u martu e shkoj në Istog, qështu. Qyre, në fillim ko qe vështirë, tash jom mësu vetëm, nuk kom dert. Besa kur po vinë mesat e nipat e, s'po thom gjo, veç hiç s'po ma don zhurmën. Në fillim ma shumë të që, që u misha të fol vetë me vete edhe sot më kam jetë shprehi, flas. Hi mrena që ati baba ki ti bjen ti që saj dhe për shembull e mninë edhe të fol. Me ju, unë me veten. Se vetëm qështu jeta. Por vallahi, herë shqeture, herë më konë dita e mirë pak, dal në Pejë, dal në Istog. Qështu, rri në liqe atje janë shqetoret, ka me pi, kafja është aty me pi. Djali i kërkoi i biqit që të shkonte e të jetonte me të në qytet, por dashuria ndaj vendlindjes thotë se nuk e lejoi. Jo, po s'muj rrnoj unë në qetërkon, veç qështu. Në, njoni në Istog, njoni është në Gjermani. A të ka thonë, hajde në Istog? Po, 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 rixha m'ka bo. Reja ma fort, a din, veç, jo, i kupton. Ti vetë s'ke dashtë, a? Vetë s'kom dashtë. Se po, Allah më ka të thirë. O s'muj rrnoj, qetërkon, se mësu që të. Si dalë në listë tonë, me gjaj bish, me gjaj bish, hi me pim kaj kafe shitore që aty. Tash mi pas vjet isha martu, po si kom vjet. Ja mu s'më pelqen. Mu s'më pelqen, unë nuk kom qef këtu më nejtë. Valla vetë, krejt një grue gjalit mizë, gjalit vllaut. Qa që, ajo më rri gati boll. Ajo mi gjaj bish, mi gjaj bish, mi gjaj bish, më bjen bukë, më bjen sene, më bjen... Hizmet më bën boll. Po tipe. është fort grue mirë. Po e tesha të në maqinë tash, s'po di që ka më thonë. Po i gjuj që aty. Po që gjuj sot, s'po di asa po gjuj. E derisa po tregonte për dashurinë që ka ndaj Kaliqanit, Ibishi nuk la pa përmendur edhe ikjen e të rinjve nga vendi, gjë për të cilën ai nuk është fare dakord. Pa ekonomia, rroga më e mirë. Se unë e kom djalin në Gjermani. E i kom thonë, ma bre babë, rri qitu. Thash, penzion, penzionin, ti punon pak diçka, penzionin tem, asë një nësë tu. I zhdohën, thash, po. E kishi. Dashurinë ndaj Kosovës, Ibishi e ka të lidhur edhe me dashurinë e madhe që ka ndaj Ibrahim Rugovës. Me shaka, ai tregon edhe një rast që i kishte ndodhur me fotografinë e ish-presidentit. Po sa du, visi, s'ka nevojë se kam penzionin e mirë. Kam penzionin e Gjermanisë edhe të këtujt. A din, e u kupton, mos më qëni. E ai nuk mi merr, nuk ja merrsha, e mi ka shtinje paret, mas fotografisë e Ibrahim Rugovës. S'ka më u tesha në seret s'di, më kallzu bash mirë, i kuran paret, bo. E atëherë, e thirra, thash, bashkem, tha hoj, thash, më ka, kom bo para boll, thash, pse bab, thash, më ka dhonë Rugova. A shëriti, i Rugovës. Vallaj, veç nuk e di pse që më ka desht. Jemi konë një mbledhje në Fushë Kosovë, s'di për çka jemi konë. Zhurmë, zhurmë, unë u largova si, si, si që atje. Aja ardhe, i bëmë, Rugova ka këqyra ne, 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 shkrotë. Ej, Ibish Kaliqani. Fola dy e autora tjeta. Thash, Ibrahim, kallzom si Kaliqani s'më gjojnë, ku për mjeti, por. Në besë mjekush. A shumë pa se ke do e donë Ibrahim Rugovën, a? Po, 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 kom desht edhe Ibrahim. E kom desht. E kom deshtë, fort e kom deshtë.